Me shumë vullnet, fëmijët e korit Okarina filluan bajtjen e orës me mësuesen Elikona Hysaj Shala. Fillimisht, ata zhvillonin ushtrime teknike të zërit në mënyrë që të përgatiteshin për të kënduar. Me shumë vëmendje, se cili prej tyre ndiqte udhëzimet e mësueses dhe praktikonin ushtrimet. Kori i fëmijëve Okarina ndër vite ka pasur bashkëpunime me institucionet e vendit dhe figurat e mëdha të kulturës. Në këtë mënyrë, ata kanë marrë pjesë në aktivitete, koncerte dhe evente të ndryshme. Gjithashtu, kori i fëmijëve Okarina ka realizuar dy këngë me videoklip që përmbajnë tematika shumë domethënëse. Pas përfundimit të ushtrimeve teknike të zërit, ishte rruata që fëmijët të praktikonin disa këngë. Në udhëheqjen e mësueses Elikona, i gjithë kori filloi të këndonte këngën Kusi Mama. Përveç këndimit, nuk mungonin as lëvizjet e trupit. Koristët përcillin me lëvizit të koordinuara këngën, të cilin e këndonin me shumë gëzim. Apo mi të regoni emrat? Jana. Lira Beqire. A të skrasni që? Që sa jeni të uajdi në korin Okarina? Që një vjetë. Që tre mujë. E ta shua po më të egoni pse ju pëlqen ka shumë e këndu? Se këm qef. Se këm zunin shumë të bukër. Sepse më pëlqen këtë talent. Edhe cilën këngë ju preferë e këndoni me mas shumë të dëshirë? Dorë për dore. Këngën e gjyshës. Këngën e gjyshës. Apo më tregoni që sa jeni pjesë e korit Okarina? Unë që në vjetë. Unë që një vjetë. Një vjetë e gjysë. Edhe a keni marrë pjesë në koncerte? Po, kemi marrë shumë koncerte pjesë. Edhe apo më tregoni që shini ndjeju në koncerte? Koncerte unë jam ndjerë shumë mirë, sepse me mësusën e Elikona ajo është shumë mirë. Edhe a keni pasë shumë emocione? Po, ndo raste po. Apo më tregoni pse ju pëlqen juve kaq shumë këtë qenë pjesë e një kori? Më pëlqen se unë e kom të lindu në zonin tem e kom shumë të bukur. Sepse kur je me një mësuse të mirë dhe je dhe një në një kurs të mirë. Më pëlqen sepse e dua këtë profesion. Edhe po më tregoni çfarë andre i keni ju kur të rriteni? Kom qef më bot të në i nalt me këndu na për koncerte, festivale e tjere. Kam qef më bërë këngëtore ose dentiste. Një këngëtore e famshme. Mu më pëlqen me këndu sepse e kam pasion këndimin edhe shumë më pëlqen me këndu se më pëlqen këngët se i mbylli syt edhe kur të këndoj me ndoj gjëra shumë të mira. Mu më pëlqen me këndu sepse unë jam të këndu prej që jam e vogël edhe kënga ime preferuar është Kusi Mama. Mua më pëlqen të këndoj sepse deri tani i kam parë dhe plot këngëtar që i kanë pasur në mirë dhe po ashtu më pëlqen si profesion dhe kënga ime e preferuar deri tani është Kusi Mama. Mua më pëlqen të këndoj sepse këndimi është shumë relaksus, edhe mëson shumë mirë, edhe kënga ime e preferuar është Fantomi i Operës. Përveç këngës Kusi Mama, kori i fëmijëve kanë praktikuar edhe këngë të tjera, të cilat i kanë interpretuar në koncerte dhe evente të ndryshme, duke i dhuruar publikut shumë emocione. E njëra prej këngëve që përqen shumë emocion dhe ka një domethënie të veçantë, është kënga e gjyshës.
Unë të jam e rrethuar nga fëmijët e korit Okarina edhe me zipopres me ndojme ta për bojat se lati kanë ata. Apo më tregojnë që sa e bjat je pjesë e korit, Okarina? Që ti. Edhe a kënoa që shtu shumë? Po. Sa të pëlqen me ardhë? Pse këm që me këndu. E ti, pse ki qaf me ardhë? Pse e përqen shumë me kënu. Edhe a keni noj këngë preferume që keni qaf me kënu ma shumë të cilë ashtë? Fantomi Operas. Kusi mama. E ti apë më tregojnë që sa vjetë i këtu? Unë jam që 5 vjetë. Edhe a ke marë pjesë në për koncerte? Po, të gjitha. Apo më tregojnë që shke ka ljudi që ka interesant që të ka ndonë në koncerte? Nështë ta se kom kënu shumë kongë dhe të mira. Edhe cila për i tyre të pëlqenë më të shumë ti? Kënga e Gjyshës. Bravo. E ti apo më tregon pse të pëlqen kaq shumë e këndu? Pse kam qef shumë. Si ti ja, apo më tregoni pse ju pëlqen kaq shumë e këndu? Mua më pëlqen me këndu se e kam ndjek kur pata hingë të kër e pata vrej që ndi me këndu edhe kam pas plot miq të mirë. Për. E ty, pse të pëlqen me këndu? Pse kam zonën e bukur. Bravo. Po juve, a ju pëlqen me marë pjesë në për koncerte? E po. Edhe a ke marë pjesë në njëherë? Po. E juve, pse ju pëlqen me qenë pjesë një kore? Mu më pëlqen me qenë pjesë një kore, sepse kam shumë gëzëm. Edhe a kina jo antër kur të rritësh? Po, doktorish. E ty, pse të pëlqen me këndu? Pëlqen me këndu se është argëtim edhe mëson ma shumë konga, ndodhë që disa konga më nëshme i pësu edhe në klasë edhe ata nuk i din edhe më nëshme martit si shambull. Mu pëlqen me këndu sepse është shumë argëtim, knoqësh edhe se është një muzikë shumë e këndshme me kënu. Mua më pëlqen me këndu sepse kur këndoj shkoj dhe udhëtoj në për vendet shumë të mira edhe shkoj në për plot aventura. Mua më pëlqen me këndu se tani muj me zbulu këngë të reja edhe muj me mësu gjuhë të reja. Mua më pëlqen me këndu sepse është ëndra ime dhe këndu edhe mësoj këngë të reja. Përveç korit, qendra Okarina ofron mësime baleti dhe kërcim teatri. Fëmijët mësojnë koreografi të ndryshme, ka koreografi Krishnik Mosolli. Fëmijët ushtrojnë të këndojnë duke vallëzuar, dhe kjo është mjaft e vështirë. Mirë po me kalimin e kohës dhe vallpunës së vazhdueshme, edhe kjo është e arritshme. Gjithashtu në qendrën Okarina praktikohet edhe baleti, ku fëmijët mund të mësojnë lëvizje të ndryshme të këtij vallëzimi. Pra, qendra Okarina u ofron fëmijëve hapësirë që të zhvillojnë talentin e tyre në këndim dhe vallëzim. Duke u bërë pjesë e qendrës, ata kanë mundësi të realizojnë ëndrat e tyre që kanë për të ardhmen.